Sumse. Me bo me dolë në dilin, nuk i kam i thot të mërgimi. Nuk i kam e të hatre. Nuk kam i thot të nuk. S'kim jap dojnë. Në që se e banë premtimin që më ka dhonë. Ja, e bdure, se i kumë thonë që fse dalë, a kjo më pullë, më buzë, ka thot po. A, ka thonë? A i njët se gjatë Jam që mërë kërësore, fjollën. për mu është putja por, që e marë njët për një djollin. Baba, jam kërësore me di që është putë, se kështu i kopë buzë të shumë të këqia, Po shko në shta thuj a poshmi. banë thuj me di që është putë edhe të të zënë. Se kështu nuk i kopë buzë të mira, i kopë shumë të hulla, jam shumë kërështore me di të putë mirë. Se di. Nuk e di. E mësë më mpullë mirë, së më pëllqanë të animo. Do më në lënë, edhe pse e dënë, nëse së të putë mi në lënë. Kush ka thot që e du mërgimin? A ki ndjenja? Ndjenja, po. Pa një dhe. A mu kam qef më mpullë? Jo, se këta thujnë, që kjo, aja që thujnë, së kam qef me dollë me boshën e se kam me dollë në rrugë. Këtë palidhje. S'kam qef shka? Me boshën e se dollë në rrugë. Ha. Na, ka hecëm na në apërra gjakë shpia, vësë së përkëm të nese. Mu, në qofë se në gjallë zdi më pus, unë e kry me qaqë dhe se cilë rrugën e Po vetë. pse s'mundosh me mësu me put? Jam kërështore, nuk i di, që është pus. Po pse se thua të taksu ishë put? O, zot i shola dhe me pus, mirë më rgem ka driju, të lutë na zot, me ep një shpresë. Për një me mësë me di, dyqysh. O, Allah, të lutë. Ti kështë në shikim po, ta me menja se dhe nazdim. S'pja shoftyrën se e ka qitë Ja, ki mejgjën pa për por. ftyrën sa dhe dje e par dje. Ja. 50-50. Okej, po sam 80 me 20. 80 ju, 20 po. Kjo më kesë. Po nuk e di a le, në 7 mundet mund befasu. Sam, oh. Po shko be thuj, a Se ban do të thuj edhe vesh me ato, pa thuj, do si të me jam, sillë edhe gungën, se thuj mu shumë qenë su baby kiss. po du thuj me dëshmu thuj, a din as din. Një Shko be. afruan për një pusje, ju se thuj në magi putra në dhe Me mas thuj ta pusjes. fëtaj. E, mu afruan, e provoj. A mo li, se nështë ta po do me menu. Ja me tash, ka, u kam mëndon që është mjësit emin kongës, se kam e po me juvin. Po normal, 100% i komet që ati jam, sigurët. A thuj qëfar tillë i kam i vënu. A mu son të mbura vesh që këta kanë mu taku në Gjermani që këtë sa nënë se kësha ditë. Për kja A e din? ki prejtë. Jo, Se këtë dita unë ma ku e ki me luqë në prejtë. Kosovë kanë me bo. A si tha në Gjermani jo thash le, gje bull një anë Po tjetër, së është për ty. nashta videoklipin e bojnë, Kosovat ja vesh tekstin, shkojnë e bojnë muziken. Tekst, po ato dolin 100 cane. Kështu që, Shka? kuna me besu mërgimit? Jo, lo, qka janë. Mëngimi se u pas një mundësi njëtë. Për shka? Me bo kongë, e ka thonë. Pa tjetër, për kongë jam të folë. Nuk jo hu prostin. Se mërgimi del për vetës kur një femë në refuzan. E Jo, fëzën? në kry. Unë se kom pa halat nërvëzum, se halat një asë refuzoj. Po thu që se ke po, unë e kom Fjo. po. Ha? Unë e kom po. Kur bo nërvëz? Të si e kon atëm. Ha? Si e kon atëm. Në shpej e më konë, e më konë shpej. Po kjo lunë, kër një femën dënë me refuzu, kjo tani mënuhet me qitë poshtë, në të vejza, puna mi kalzu, ti do të më mnjek mu, se veqon e ja.